Rreth e rrotull, se s'tha njeri mos dil ashtu në sfidë. E di unë që Thash nuk e pse me bo xhiro në shtëpi ashtu. Thash vishi xhup, bëj sfidën, bravo. Të isha qa ki, qa ki. Jo, ta thash që këtu unë qa kam. Okej, po 2-3 herë të kam pyet, qa ki Mateo, qa ki Mateo dhe nuk u përgjigje. I që ishe hund pa lidhje, i të kuptu? Jo, s'kam që hund pa jo, lidhje. Jo, pi qënë hund pa lidhje. Kështu që unë ta thash, ti përderisa tash nuk je i dashur jem, maje venin tënd, edhe mos mu përzi qa me vesh, qa mos me vesh. Po. Kaq. Kjo. A dash në i urdhër unë? Jo, jo. Ja. A po bërtita? Po ja. Jo, a thash i këndro? Jo. Mateo. Asnjë nga këto. Po, po ka për s'për gjana pa lidhje. Po mi me gocu ma shumë mërzitem. Po mirë, po fal me mu, pra, në qoftë se mërzitem ashtu, që them ty? Po mërzitesh, aty u mërzite pse s'kam ardhë, pse s'ta kam thënë ma shumë se dy herë qysh je. Po ajo është normale, se unë nga ty pres ndish, nuk pres nga asnjë tjetër. Po përderisa të vi dy herë ti mos pritur me të ardhë tërkon me të nga nga mrapa. Po vajzë dashur, situata ishte ashtu siç ishte dhe normal, unë pres ndish ti, nuk pres njeri tjetër. O Mateo, edhe unë kam, edhe unë jam femër e kam një farë krenarie, unë nuk muj me të ardhë 100 herë. Ore, di kur a krenaria? Kur zihemi keq për x gjë, Jo kur ne s'jemi zënë për asnjë gjë, e në ti je keq e nuk mos vi me të pyet fare. Një herë pyes dy herë, edhe edhe familja me kon, një herë dy herë e pyes edhe tani e maj veten se kam një farë krenarie. Po nuk ka lidhje fare kjo që po thotë. Kupton?